A është kjo një ndër ato? Po unë që jam aty? Po unë që jam aty, nuk do të mbroj? Unë që jam aty, nëse jam akoma aty, nuk do të mbroj? Nuk do mbrohesh. Mbrohesh. Atëherë, si shkon ka shpiti kaq kollaj? Si? Si shkon shpiti kaq kollaj? Po po te me ty, më mirin. Po mirin. Po pra. Po te me ty. O Mary. Po pra, po është herët. Po, unë po para pri. Po do sa është edhe herët me konfirmu. Po është e konfirmu më gjatë. Pse është e aprovu me nga ne? Është konfirmu me në të tjerë, pse është e aprovuar? Po pra, po. Si do ti? Se kam dëshirë të dëgjoj. Që mendon? Ta aprovuar, apo jo? Ta aprovuar. Ta aprovuar. Në këtë moment po. Po për sot e kam thënë. Që e ke puna, fol me Edicin, e lokali. Sepse e Unë atë aprovuar, gjoni, për një ke dyqonë dëgjoj, për shmirë. e aprovuar është lidhja më e fortë. E pa aprovuar është lidhja e fortë, po ka një hallk. S'pun ke ti. Gjithmonë s'pun ke ti, pse nuk bën? Po du. A, po se jemi vetë. Po, po, ashtu jemi. Ajde, ajde na rrifni. Ajde ty mëse. Jena më të fortët. Konfirmimi, gjithë këto. Konfirmimi i dronit dhe ti që futesh do thot që ju Kejsi, kujdes mikrofonin. ju të dy. Ma, s'duhen thënë më ato. Punën e aleancave, kupton? Po pra, kuptoj, kemi marrë konfirmime, kuptoj, kemi marrë konfirmime nga jashtë. Bjeri. Nëpërmjet dronit. Bjeri. Do më thënë, aty edhe ku U dalë. morën dhe konfirmimin Sepse nëpërmjet atë që nominimit, se sepse kuptoj. Për momentin, atë që kemi përballë është niveli zh. Patjetër. Duke qenë niveli zh, ne jemi më të mirët dhe duhet ta tregojmë si. Ai nuk del. Nuk del nga loja ai, sepse do dalim pa ne. Ai prandaj është aty. Që të dalim ne. Kush? Gjithmonë duhet kemi një pozitë. Në shtëpi përkthehet e kundërta. Unë jam i keq. Si mendon, përse i kthehem unë? Fort. Me hope. Me hope. SRV-s, kyçët. Pse i kthehem unë apo? Kthehem, iki, kthehem, iki. Për të treguar se kush është. Kush është keq. Po ti, po nejte, edhe je, dhe s'je, kupton, je nën hijen time. Kur je, jemi bashkë. Gup, gup, gup. Nuk e tregon krevati, jam dakord. Po me që u hap çështja, që lujtën ata me krevatin. Lujtën me krevatin ata. Atë lojën, edhe ne lujtëm. Ik gjej, i thashëm krevat tash. Ku të shkosh? Në tokë. Pra kur du unë, vjen ti dhe flen. Sepse kur deshe ti, mësolla atë krevat. Okej.